Birësimi nuk është vetëm një proces ligjore social, por gjithashtu një akt që kërkon vendosmëri e përkushtim për familjet që e ndërmarrin këtë iniciativë, por edhe rigorozitet e përgjegjësisë për institucionet përgjegjëse që e ndjekin këtë procedurë. Ndaj ne sot do të flasim për hapat që duhen ndjekur për birësimin në Shqipëri, e për këtë kam kënaqësinë të zhvilloj një bisedë në studio me kryetaren e Komitetit të Birësimit, zonjën Alma Sulstarova. Përshëndetje zonja Sulstarova, mirë se erdhe në studion e Klan News. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Një kënaqësi e veçantë zhvillojmë të bisedë, e cila në fakt ka një ndjeshmëri të madhe për sa i përket edhe pjesës së publikut. Ndaj në bisedën tonë do të mundohemi të jemi sa më qartë që edhe perceptimi i tyre të jetë i duhur apo jo. Dhe unë do të përpiqem që të flas me fjalë të thjeshta që njerëzit më kuptojnë. Jam e kënaqur që jam në studion tuaj për të folur për këtë proces, pasi është një proces delikat, një proces ku njerëzit duhet të jenë të qartë për përgjegjësitë që marrin. Zonja Sulstarova, nëse një çift vendos që të birësojë një fëmijë, çfarë procedurash duhet të ndjekin? Ku duhet ta shpreh fillimisht të kërkesë dhe ku fillon procedura ligjore? Komiteti Shqiptar i Birësimit është autoriteti vetëm shtetëror përgjegjës për këtë proces. Kështu që e gjithë procedura fillon dhe mbaron me Komitetin e Birësimit. Çdo çift që ka ardhur në pikën kur dëshiron të birësojë një fëmijë, ka detyrimin të plotësojë një set dokumentash, ai paraqitet në komitet dhe atje në zyrën e informacionit shpjegohen të gjitha dokumentat e detyrueshme për t'u dorëzuar përpara se të fillojë kjo procedurë. Në këto dokumenta përfshihet një kërkesë për motivimin që e shtyn çiftin për të bërë këtë kërkesë, të dhëna mbi gjendjen civile, disa të dhëna që kanë të bëjnë me situatën financiare të familjes, sepse kuptohet që duhet të patjetër, vërtetimi i gjendjes gjyqësore, dëshmia e penalitetit e një sër dokumentash të tjera, të cilat unë nuk po i them të gjitha për arsye se ato gjenden lehtësisht në faqen tonë në web, por edhe në çdo rast nevojë për informacion. Por çfarë kriterësh duhet plotësoj një familje për të kaluar testin? Për të kaluar testin duhet të plotësoj këtë dokument, t'i dorëzoj, dhe të kaloj në seancat e këshillimit që na i quajmë. Janë 4 seanca gjithsej, 2 seanca kanë të bëjnë me këshillimin social të tyre, që kryet nga punojësi social, dhe 2 seancat të tjera kanë të bëjnë me një studim psikosocial që kryet përsëri nga stafi ekzekutiv i Komitetit të Birësimit. Pas këtyre 4 intervistave, dilet me një raport i cili i propozohet bordit, dhe bordi vendos nëse çifti është ose jo i përshtatshëm, merr përshtatshmërinë për të birësuar një fëmijë. Të gjitha vendimet e rëndësishme merren në bord. Bordi është një instanca më e lartë e procesit të birësimit. Bordi përbohet nga përfaqësues të disa ministrive relevante që do të thotë janë përfshira në proces, siç është Ministria e Drejtësisë, Ministria e Brendshme, Ministria e Jashtme për rastet e birësimit ndër vendas, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale sigurisht dhe përfaqësues të grupeve të interesit. Qartë, po kryesisht sa zgjat ky proces dhe në raste të zgjatjes së tij, çfarë penalizon apo e zvarrit? Po. Duhet kuptojmë që është një proces sa social aq edhe ligjor, që ka procedurat e veta. Fëmijët në fillim duhet të shpallen të braktisur, pra të bëhen kontingjent i Komitetit Birësimit, që do të thotë është një proces që nuk kryet nga komiteti deri tek bërja e fëmijëve. Qartë, dhe mbi gjitha një proces që kërkon disponueshëm për birësim, kjo procedurë kryhet nga gjykatat. Dhe e ndjek shtëpia e foshnjës që i kanë në kujdes këta fëmijë. Ky proces është një proces që zgjat sigurisht sepse që të shpallësh një fëmijë të braktisur duhet të kenë kaluar disa muaj pa interesin prindëror. Vetëm atëherë është e drejta ligjore e shtëpisë së fëmijës për të filluar procedurat e shpalljes së fëmijës braktisur. Dhe kjo është edhe një risi në ligjin që ne kemi, sepse kjo periudhë ka qenë më e madhe, më e gjatë. Ne kemi kërkuar që kjo periudhë të shkurtohet për arsye të
mos mbajtjes peng të fëmijëve në institucione. Pra nëse... Se na ka rezultuar që periudha sa më gjatë që tjetë kjo ko, aq më tepër procesi shtyhet dhe aq më tepër fëmijët bëhet e vështirë për shtatja e tyre me familje. Pra nëse... Se duhet kuptojmë që sa më i hershëm tjetë birësimi aq më i suksesshëm. E qartë. Në rast se një prind biologjik është ende interesuar apo do të ketë lidhje me fëmijën, është kjo që e mban pezën procesin dhe dikon në zgjatjen e tij sepse dhe për adoptimin e fëmijës. Sepse pikërisht në bazë të gjithë procesit është interesi më i lartë i fëmijës. Por ne familja biologjike është pa tjetër parsore. Prioritet, natyrisht. Numri i fëmijëve është më i ullët se numri i kërkesave të çifteve të interesuara për këtë proces, apo është e kundërta? Është numri i fëmijëve të disponueshëm për birësim më i ullët. Ne kemi, në momentin që flasim, kemi rreth 48 çifte shqiptare që janë, që kanë aplikuar në komitet për birësim, dhe kemi rreth 42 fëmijë, ndërkohë kur kemi dhe 90, rreth 90 interesime nga vëndet ndryshme të botës. Për të birësuar. Ne marveshja jonë me, nëse jemi të interesuar për këtë detaj, birësimin ndër vëndas kryet në rast se janë ezauruar të gjitha përpjeket për birësim vëndas. Pra prioritet kanë prindërit shqiptar. Pa tjetër. Në rast se një fëmi nuk ka, disa çifte e kanë refuzuar, jo më pak se tre, atëra i fëmi bëhet i disponushëm për birësim ndër vëndas. Dhe në këtë rast, janë agjensit ndërmjetësuse që e kryen këtë proces, ato kanë marrëveshje me ne, marrëveshje zyrtare, dhe menaxhojnë të gjithë procesin në vendet respektive. Shumica e prindëve birësus që jetojnë jashtë janë shqiptarë, por rezident në vende si Itali, Greqi, Amerikë e tjerë. Rastet e fëmijëve me problematika shëndetësore që shqiptarët i braktisin, ka një interes nga të huajt për t'i adoptuar, apo jo zonja Sulstarova? Ka një interes, sigurisht, ajo që më vjen keq ta them dhe që më duhet ta them, sepse është një vërtet të cilën duhet ta pohojmë, është që në kulturën e vendit tonë, akoma nuk e kemi këtë tradit që të birësojmë fëmijë që kanë probleme qoftë të shëndetit mendor, qoftë edhe të probleme të aspektit fizik. Kështu që ky kontingjent, ndonëse është në një numër më të madh, pra nëse unë thash që kemi rreth 42 fëmijë, më duhet të them që rreth 30 prej tyre janë me probleme shëndetësore, ndonjëherë dhe të rënda. Dhe këta fëmijë janë refuzuar nga familjet shqiptare dhe ne i kemi po bëjmë të gjitha tratativa tona për t'i birësuar jashtë vendit. Aktualisht sa është numri i shtetasve të huaj që janë të interesuar për zyrtarë? Janë rreth 91 çifte që kanë shprehur interes për të birësuar fëmijë shqiptarë. Qartë. Do të doja të ndaleshim edhe tek një trend në rritje, faktikisht single mothers në natë beqare që duan të adoptojnë një fëmijë, është një trend në rritje ashtu sikur sa edhe thash, por sa e vështirë është për to, edhe çfarë kriteresh duhet plotësojnë? Dëgjoj vë. Të birësosh sot një fëmijë është një përgjegjësi e madhe, është një përgjegjësi që prindi, që nënat e vetme, është ashtu si thatë edhe ju që është një trend në rritje. Unë nuk jam akoma e sigurt nëse të gjitha nënat që aplikojnë për birësim kuptojnë se çfarë përgjegjësi e marrin. Nuk janë ende gati. Nuk dua ta them këtë, por jam dyshuese në aspektin e të qenit i përgjegjshëm për të kuptuar që po bëjnë një akt i cili ngarkon ato me një përgjegjësi që do ta mbajnë gjithë jetën. Unë gëzohem sepse që ne kemi raste të tilla, sepse ky është një emancipim i shoqërisë shqiptare, tregon për një civilizim të shoqërisë tonë, sigurisht, por kjo duhet vi gradualisht, nuk mund të jetë një trend i cili përhapet si modë. Kjo nuk mund të shikohet kështu, duhet shikohet, dhe ne në mënyrë të veçantë jemi të kujdesshëm në këto raste, kur duam kërkojmë dokumentacione plus që tregojnë që nënat janë të afta financiarisht për ta përballuar këtë, dhe bëjmë disa seanca këshillimi me nënat për t'i qartësuar për përgjegjësinë që marr psikologjike, për përgjegjësinë natyrisht. A ka një limit moshe për të birësuar, zonja Sulstarova? Çfarë thot ligji shqiptar, ndryshe nga kujdestaria ligjore e cila në fakt e lejon deri në moshën 67 vjeç? Ligji shqiptar në fakt nuk ka pasur kritere moshe, por ne kemi propozuar me këtë projekt ligji në ri që të ketë kritere moshe, që do të thotë prindi birësues nuk mund të jetë më i ri se 18 vjeç. Ka qënë në ligjin e vjetër, sepse thuesh që 18 vjeç është mosha kur ata mund të martohen,
pra konsiderohen adult, ne kemi thënë që në ligjin e ri, kemi propozuar që kjo moshë të jetë 21 vjeç, për arsye të një pjekurie më të madhe. Gjithsesi, ne nuk kemi patur raste të kërkesave në këto mosha, që të jemi të sinqert, sepse kjo është një vendim që merret relativisht më vonë. Ndërsa, diferenca në moshë e prindit birësus nga fëmija, duhet jetë jo më shumë se 50 vjeç. Edhe këto e kemi marrë me qëllimin që prindi të ketë një lojë, të themi, logike në birësimin e një fëmije. Një prind nuk mund jetë më shumë se 50 vjeç më i madh se sa fëmija që birëson. Naturisht edhe kuptueshme. Në gjykimin tuaj, zonja Sulstarova, a ka ndryshuar mentaliteti i shqiptarve për adoptimin e një fëmije dhe a keni raste kur një familje e cila e ka tashmë një fëmijë biologjik është interesuar për të adoptuar një fëmijë? Për fat të mirë po, sepse kjo është një, tregon një, ecën bashkë me zhvillimin edhe kjo gjë, me gjithë zhvillimin shoqëror edhe social, edhe sigurisht ka një rritje të interesit për të birësuar fëmi. Ne kemi raste kur, sigurisht janë të vogla, po ka raste kur familje që kanë fëmi të tyre biologjik, familje shqiptare kanë fjana, sepse të huaja ka gjithmonë në raste tila, kërkojnë të birëson një fëmi të dytë ose të tretë. Dhe kjo ka qënë një kënajsi e jashtëzakonshme për ne, procedurat në këtë rast janë më të tjeshta, dhe unë do të kërkoj gjatë mandatit tim në këtë detyrë që të promovojmë pikërisht këto raste. Sepse këto sjellin një gëzim edhe në familje, por edhe fëmia rritet më i shëndetshëm në një ambient ku ka edhe fëmijë të tjerë. Natyrisht. Në fakt është debatuar shumë dhe diskutuar gjerësisht në media dhe opinionin publik shkurtimisht një gjykim nga ana juaj. Është gati shoqëria shqiptare të pranojë që një çift i komunitetit LGBT të adoptojë një fëmijë? Përsa i përket mentalitetit, mos të fokusohemi tek ana ligjore. Unë i kam dëgjuar të gjitha komentet edhe të këtij komuniteti dhe unë jam një punonjës e vjetër sociale që kam një eksperiencë të gjatë në këtë pushë. Dhe kjo është arsyeja që kërkova gjykimin tuaj përsa i përket mentalitetit dhe ju anë ligjore. Mentaliteti shqiptar nuk besoj që është ende gati për këtë gjë, sepse pikë së pari ligjërisht njëherë kjo lidhet me të drejtën e tyre për të pasur një martesë. Dhe mandej vjen që është lidhur domosdoshmërisht për të birësuar, pikërisht. Kështu që unë mendoj që jemi ende herët, nuk kam asgjë kundër këtij procesi, por do të marri kohën e vet dhe unë nuk mendoj që mund të bëjmë gjëra të sforcuara, gjëra që thjesht për të imituar vendet e tjera evropiane. Ne kemi kulturën tonë, jemi një vend që kemi të mirat tona, zakonet tona, traditat tona. Kështu që letja lëmë kohës. Dhe të vinë natyrshëm, gjitha jo e sforcuar në shoqëri. Të vinë natyrshëm kjo gjë. Por për të folur sërish për procedurat e birësimit, nuk përfundon si procedur vetëm me marrjen e fëmijës në shtëpi, por më pas është një grup puna, po jo specialist që monitoron për një periudhë caktuar edhe për disa kohë. Eksakt. Nuk quhet pra i përmbyllur procesi vetëm me marrjen e fëmijës. Absolutisht jo. Zyra jonë, do me thënë Komiteti Birësimit, ka një plan pune, i cili quhet gjurmimi post-birësim, i cili ka një periudhë dy vjeçare dhe prodhojnë raporte sistematike për mirëqenien e fëmijës në familjen e birësuar. Këto raporte janë shumë serioze, punojnë si tonë social, ata shohen pranë familjes dhe bisedojnë gjatë me fëmijën, me prindrit, se si ka shkuar këtë proces. Kështu që këto raporte prodhohen, gjykohen dhe si të thuash, në duhet të them që nuk kemi patur raste të... Po, në fakt kjo ishte pyetja e radhës. Keni asur raste të tilla që fëmia ka refuzuar për shkruar me fëmijën? Po në raste të... Dy vjet kanë qenë të mjaftueshme për të dalë në përfundimin. Po në raste të përballjesh me një fenomen të tillë, a ka procedurë ligjore? Kemi patur raste Iva kur sepse përpara se ata ta marrin në familje, ne ju lëmë një dy javsh për t'u atashuar, që e quajmë ne. Kemi patur raste kur fëmia ka qenë absolutisht jo gati për birësim, ose ka refuzuar, ose nuk ka patur një tërheqje me prindit edhe birësus edhe fëmijës, gjë që nuk janë përshtatur. Ne na është dashur ta rifillojmë nga e para. Duhet të them edhe diçka tjetër që ka shumë rëndësi, nëse më lejon. Patjetër. Tek ne aplikojnë çifte për birësim dhe paraqisin, siç u thash në fillim, një set dokumentash që kanë të bëjnë me këtë proces. Validiteti i këtyre dokumentave është 2 vjetë.
Dhe ata ju, do t'ju duhet t'i renovojnë këto dokumenta. Ne kemi kur kalon kjo afat? Kur kalon kjo afat, nëse vazhdojnë t'jenë t'i interesuar për birësimi gjithmonë. Naturisht. Nuk kemi gjetur gjithmonë mirë kuptimin për këtë gjë, sepse vjemi në pozitën kur na kërkohet nga çiftet që pse t'i rinovojmë ne, kur ju nuk na propozoni një fëmijë, duat ja u bëjt të përfitojnë nga kjo takim sot me ju, për t'ja u bërë të qartë të gjitha tyre që janë të interesuar, që ta bëjnë, ta kenë të qartë që nga fillimi kur aplikohet, që ky proces merë ka. Është një proces që zgjat, sepse është shumë vështirë, ka një listë pritje, e cila duhet zbatuar me rigorozitet, pra në rrasë se unë kam një fëmijë tani, dhe kam në listë Ivën, kam Almën, do pyes pa tjetër Ivën të parën, Almën të dytën, dhe në rrasë se Iva dhe Alma e refuzojnë, do të kalojnë në emrin tjetër. Kështu që ky proces është një proces që merr. Sigurisht, duke qenë se pas vitesh aspekti social dhe financiar i prindërve mund të ndryshojë, është i nevojshëm. Të protokolluara dhe të gjitha. Janë, domethënë është një proces aq më shumë pasaj për të folur për procesin me gjykatat, ku vendimet shtyhen, se çdo vendim që ratifikohet, po them në komitet, patjetër shkon në gjykat. Gjykata e vendos merë vendimin final për birësimin. Qartë. Dhe këtu janë procese që zgjasin. Qartë. Ndërsa ju si komitet keni propozuar disa ndryshime dhe prisni të kalojnë në Komisionin Parlamentar për birësimin e fëmijëve. Për çfarë ndryshimesh bëhet fjalë më konkretisht, zonja Sulstarova? Bëhet fjalë për ndryshime që kanë të bëjnë me lehtësimin e procedurave, pikërisht me afatet, sidomos. Le të ndalemi specifikisht pse mundemi. Po, që do të thotë që nga shpallja e fëmijës së braktisur ka qenë 6 muaj, propozohet të bëhet 3 muaj. Për tre muaj nëse s'ka interes prindëror, ju është, gjithashtu ka dhe një risi tjetër, që dhe çiftet që bashketojnë, jo domosdoshmërisht janë të martuar, mund të aplikojnë për... Kenë prioritet për të aplikojnë për të birësuar, po. Dhe gjërat të tjera teknike që do të diskutohen në Komisionin Parlamentar më të afër që do të kemi. Ne po presim një datë që ky diskutim të kryhet dhe ne të vazhdojmë punën. Dhe të shpërndarë më pas që të reflektohet edhe në ndryshimet ligjore. Aktualisht po aplikohet një projekt në dy institucione në mbështetje, një mbështetje në fakt e qeverisë holandeze për të rikthyer fëmijët në familjet e tyre biologjike. Si ka ndikuar, si ka rezultuar të jetë deri më tani? Ky projekt konsiston në zakonisht në shtëpitë e foshnjës kemi në dy qytete akomodohen fëmijë të cilët familjet biologjike nuk kanë mundësi t'i rrisin. Por dhe sidomos për arsye financiare. Sidomos për arsye financiare. Kështu që ky projekt, i cili po zbatohet në Vlorë dhe në Gjirokastër, është një projekt i qeverisë holandeze, keni informacionin të sakt, konsiston në fuqizimin e familjes për t'i marrë mbrapsht këta fëmijë. Që do të thotë, familja ndihmohet për të krijuar një biznes të vogël, një sipërmarrje, ose punësohen prindrit në mënyrë që të fuqizohen ekonomikisht dhe të jenë të aftë të rrisin fëmijët e tyre. Ky projekt ka ecur mirë, është një projekt që ndodh në gjithë botën, sepse dihet që trendi në botë është deinstitucionalizimi. Do me thënë, rezidenca, shpërnja akomodimi i fëmijëve në institucion, është zgjidhja e fundit. Gjithmonë synohet që fëmijët të rriten në familjet biologjike. Dhe ky është edhe thelbi i këtij projekti. Deri më tani a keni një numër sa familje ka arritur të bashkojë ky projekt apo nuk keni një numër të saktë? Nuk kam një numër të saktë, por di që po ecën mirë. Por di që po ecën shumë mirë. Është shumë e rëndësishme. Ne patëm edhe një video të vogël, nuk e di nëse e keni patur mundësinë ta ndiqni. Është publikuar nga Ministria e Shëndetësisë në mbrojtjes sociale, ku një nën i ka marrë të dy fëmijët, i ka këthyër bek në familjen e saj, një qift. Gjë që në gëzoj të gjithve. E vërtet. Dhe së fundit do doja të ndaleshim në shifra reale, nëse do të referoshim të paktën 3 viteve të fundit. Sa ka qenë numri fëmijëve të adoptuar nëse ju i keni këto shifra në 2019, 2020, 2021? Po. Në vitin 2019 kemi patur 24 birësime. Në 2020, 26. Në 2021, dhe në këtë moment që flasim, kemi 14 birësime. Nëse do t'i krahasonim këto shifra me vitet e më parshme, duhet kuptojmë që ka një rënje. Dy vitet e fundit sigurisht edhe për shkak të pandemisë, por më duhet të them që Komiteti i Birësimit nuk e ka ndërprerë asnjë ditë punën, ka vazhduar punën normalisht pavarësisht pandemisë. Por sigurisht që familjet në turistin kanë ndikuar, sepse duke pasur prioritet këtë lloj virusi që armiku të përbashkët, ndoshta edhe fëmijët dhe familjet e kanë spostuar për një kohë të dytë këtë vendim. Aktualisht sa çifte janë në listë pritje që presin të adoptojnë një fëmijë? Janë 48 çifte shqiptare.
dhe 91 çiftet huaja. Falenderoj shumë, zonja Sulstarova, për këtë bisedë që kemi zhvilluar këtë mëngjes në Klan News. Jeni emërpritur gjithmonë për të diskutuar këto problematika që kanë nevojë shumë për vëmendjen e medias, për qoftë për sensibilizim, por edhe informacione të thjeshta për të kuptuar se ku duhet të drejtohen në raste të tilla. Faleminderit, faleminderit juve.